A është obligueshme nëse nuk ke kohë të marrësh gusël ditën e xhuma? Mirë është që muslimanit ditën e xhuma të marrin gusël, muslimani dhe muslimania. Ama kur nuk ka kohë apo kur nuk ka mundësi, atëherë themi nuk e ngarkon Allahun, nuk e ngarkon Allahu njeriu te mundësive të tij. Dhe se gusli i ditës xhuma në mendimin më të saktë të dietarëve është sunet. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men tawadda yawm al-jum'ati fabiha wa ni'mat, wa man ightasala fal-ghuslu afdal." Kush merr abdes ditën e xhuma e ka kryer detyrimin. E nëse njeriu lahet ka bërë më të mirën. Ky është argumenti që ka shfuqizuar urdhrin e prerë në hadithin i cili thot: Ghuslul gjumuati wajibun ala kulli muhtalim. Ghusli i gjumas, larja e përgjithshme e trupit ditën e xhuma, është vajib për çdo njeri që ka mbushur moshën e pjekurisë. Ky hadith i dytë e ka shfuqizuar urdhrin e prerë, për këtë arsye kanë thonë dietarët që mendimi më i saktë është se është sunet i fortë marrja e ghuslit ditën e xhuma. Argument tjetër ka qenë Omer ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu duke majt khutbën e xhumas, ka ardhë Othman ibn Afani me vones. Dhe Omer radhiyallahu ta'ala anhu e ka qortuar, i ka thonë tani, s'ka pas orë, po i ka thonë tani, thaj Othman radhiyallahu anhu, thot o prisi besimtarve u hutova. Dhe kur më ra mendja që është e xhuma, se s'ka qenë thirë ezani i parë në kohën e Omerit, kohën e Omerit thirë vetëm një ezan në xhami, në kohën e Othmanit do bëhej ezani i dytë. Sa o prisi besimtarve, nuk kishte dal nga menja, kishte harru. Dhe kur u kujtova, tha, shkova në shtëpi, mora abdes dhe erdha. Tha Omer, aha, dhe me abdes. Dhe përderisa Othmani tha mora abdes dhe erdha, dhe askush nuk e kundërshtoi nga sahabët. Pra nuk i thanë sahabët që si keloni vajib, se sahabët po të leshe i detyrë, nuk heshtnin, nuk kanë qenë si puna jonë. Ne të shofim gabim e thëmë, hajtë mos prishim qesë ka, si e vla i mirë, e ke patu bo gabim. Masha Allah, si ke nga shpia mirë, si kurse ka bo fare gabim. Kurse sahabët nuk kanë qenë kështu. Sahabët po të shifin një që bon gabim me sy, e qortojshin. Sepse Allah u Xhelaluhu i ka lavdruar këta njerëz për një cilësi dhe një virtyt që ka humbur në kohët tona. Thot Zoti kuntum khayra ummetin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ju jeni populli më i mirë ndër gjithë popujt, se ju urdhëroni për të mirë dhe ndaloni nga e keqja. Sahabët janë më të mirë të muslimanëve. Pse? Se nuk lejonin që një e keqje të kalonte në sytë të tyre dhe të heshtnin. Apo mos bëhej një e mirë në prezencën e tyre, pra një detyrë në prezencën e tyre dhe të heshtnin. Tura imani dhe besimi dhe tuk i kohrat ka ikur erdhe edhe ideja e urdhër për të njërë dhe ndalimit nga e keqja. Sa herë ne nuk ndalim nga e keqja dhe nuk urdhërim për të njërë, pse vetëm hatri që mos më përshqif. Me filonën po me fistekë. Dhe normalisht kjo është një tregues i dobësisë, imanit dhe besimit. Është ndryshe kur ti e bën se ke hallë se personi është i ri në islam, apo është në fillimet e islamit. Kjo është çështje tjetër. Ti e duke e bë për hir të Zotit, për hir të vetit, s'ka problem. Amë në qofë se ti nuk urdhëron në të mirë dhe nuk ndalon nga e keqja, thjesht se s'do të prishësh relatat, thjesht se nuk do të prishësh qejf, kjo nuk ka sens kurrin. Dhe Allahu te mësmirë.